Kjo qen ka një arritje e madhe e qeveris. Paga minimale u rrit në 331.33 euro. Kjo po që duhet festu. Mos, prit pak. Nuk qen ka në Shqipëri. Qen ka në Malë të Zi. Paga minimale në Shqipëri është më e ulta në rajon. 224 euro. Sepse ne kemi kryeministrin më të keq në rajon. Ta kthejmë Shqipërinë në rrugën e duhur. Të ngrejmë pagën minimale, sepse Shqipëria fiton.